fotografim, incizim, sidomos të grat, mos të ketë, edhe i cili ka bo ma herët, duhet ketë kujdes dhe mos të irun, se në këtë kohë nuk i dihet, dhe nuk dihet si vinë gjarat, dhe ka mundësi që pasojat tjenë të mdhaja. Kemi ardhë në pjesën e tretë të emisionit në Top Show Magazin dhe në fakt ishim në një tjetër segment të shkëputur nga t'i quajmë porosit, t'i quajmë leksionet fetare që Hoxh Omer Bajrami jep në internet dhe i publikon për ata që e ndjekin. Ndërkohë që duket se është komplet tjetër natyra jote, imam në Facebook t'a quajmë kështu. Tani unë donë në dalim nga Omeri, flasë për parimet bast fes, sepse këto që u folën këtu janë detaje që kanë interpretime pa fund, si që ka interpretime shumë, ligji fetar ka dhe i laik, shu që është i det pa bregdet. Ajo që unë kam folur gjithë këto ko, dhe që është bërë dukshme dhe rritët sociale, po ne dhe bashkë, kemi përseduar shumë herë dhe në këtë studio, është themelet, asaj që deshi Zoti gjithësisë të përcjelli ke 7 miliarda aktual, ke miliarda që kanë kaluar dhe ke miliarda që do vinë që janë. Dashuria 1, mëshira 2, paqja 3, pastërtia 4, bukuria 5. Në gjithë ligjëratat e mia, qoftë në xhamin ku unë ligjëroj, qoftë në gjithë trojet shqiptare, unë kam thënë drejt dhe sakt, i madhi Zot na don. Kam thënë, më i mëshirshëm është Zoti me njeriu sesa nëna me fëmijën, që është mëshira më e madhe. Në të njëjtën kohë unë kam thënë, një nga emrat e Zotit është i paqshmi. Fjala islam e përkthyer në gjuhën shqipe do thot paq, dhe muslimanët kur takohen me njëri tjetrin thojnë paqja e Zotit qoftë me ty. Profeti jonë i dashur, duhet themi atë që tha thelbësore, tha feja islame gjysma është pastërtia. Pastërti në trupin tënd, në rrobën tënde, mbi të gjitha ajo që u përmend më përpara, në zemrën dhe shpirtin tënd. Dhe kam thënë, feja islame, Zoti gjithësisë është më i bukuri, çdo bukuri universale është krijimi i tij dhe profeti ka thënë, Zoti është i bukur dhe don të bukurën. Dhe këto janë pesë themelet që janë të padiskutueshme në fenë islame dhe këto janë themelet në të cilat duhet ndërtohet çdo musliman i mend. Vetëm se natyrisht që ti ke shumë ndjekës, por ama po shikojmë edhe ti poston foto pasere me familjen, edhe me bashkëshorte në Facebook. E dëgjuam edhe nga Hoxha Omer Bajrami që kjo në fakt është haram, nuk është gjë e mirë. Madje edhe komentues në profilin tënd në Facebook të kanë kërkuar llogari dhe të kanë kritikuar pse ti del me gruan në fotografi, me bashkëshortë në fotografi. Po ta shikosh me vëmendje, janë po themi 1000 komente dhe 995 janë pozitive dhe 5 kanë marrë ndoshta opinionin që kishte Hoxha tjetër dhe kanë shtru ndoshta i pyetje edhe i kritik nuk ka si lloj problemi, sepse në këndvështrimin e tij ja shua shikon. Por ne mos harojmë që edhe Hoxha Omeri i cili foli del me bashkëshortin e tij në rrugë, dhe dalësh rrugë dhe ndalësh foto, unë s'mund ta kuptoj se çfarë ndryshimi ka, se po bashkëshortja jote është kur ti ecën në rrugë, po bashkëshortja jote është kur del në Facebook, po bashkëshortja jote. Kam idenë që Hoxha është ka problem edhe me muslimanët, të cilat nuk mbulohen plotësisht. Tani e ke parasysh, kjo botë është 7 miliardë dhe mendimet janë ndryshme. Unë po them themelet në të cilat u ndërtua kjo fe. Dhe për këtë e mbroj me argumente të pakontestueshme. Janë të qarta. Do merrem pak me Facebook-un dhe me atë. Sepse ke një foto tjetër me familje në pishina dhe i këshillon të gjithë në fakt që të shkojnë në pishina. Por një besimtar ju thot që pishina dhe deti janë halal, por pa praninë e njerëzve të huaj dhe të zhveshur. Tani, në qoftë se do mohojmë diellin edhe rrezatimet e tij të mrekullueshme edhe krijimin madhështor që i bëri Zoti asaj, dhe në qoftë se do mohojmë detin dhe pishinën, kemi mohuar krijimet e Zotit. Jo, ai thotë janë halal, po s'duhet ketë njerëz të tjerë vërdall. Ato pastaj janë këndvështrimi, i cili kur një femër është totalisht e zhveshur, një mashkull musliman është normale që duhet të ketë një pozicion të caktuar. Ne po flasim për parimin gjithmonë, po u futëm në detaje, pastaj ka 101 mendime. Dielli duhet vlerësuar me nxehtësinë e tij, jep dritën për tokën, nxehtësi dhe Zoti gjithësisi mundsoi njeriu që të shijojë detin. Për çfarë janë kriju detet, kanë një sër qëllimesh dhe është dhe që njeriu të lahet dhe të kënaqet. Në të njëjtën kohë vjen pishina dhe vijnë kënaqësitë e mira. Unë gjithmonë ligjërata kam trajtuar këtë. Kërkojeni maksimalisht mirat e Zotit që janë tokë dhe ato janë të shumta. Largoheni vetëm nga ato që janë vese shkatruese dhe gjëra që e çojnë njeriu në humbje. Shumica e gjërave në tokë janë krijuar mirësi e begatshme e Zotit gjithësisë dhe unë gjithmonë i them të gjithë atyre që më ndjekin, shijojeni ato sepse Zoti gjithësisë nuk i krijoi kot, i krijoi që ne njerëzit të shijojmë, të lumturohemi me to dhe të jetojmë në paqe dhe në mirësi. Kjo është e padiskutueshme. Një pyetje,
Tani ne pam un pas dy raste të dy muslimanëve shumë të mirë, sepse shumë të mirë jeni dhe ai se jemi njëri njerëz të Zotit. Por kënd vështrimet nuk i keni njësoj. Përgjithsisht në një fe ka një lloj logjike të njëjtë në përfetë të tjera të paktën që mendoj që prajse e njoh ose po flas me kompetencë për fen që i përkas un. Fes që i përkas un. Si merreni vesh me njëri tjetrin kur je s'dua të përdor fjalën më ekstremist, po më i tepruar në sepse juve se vështrim tjetër, më mirë se me një kënd vështrim pikë po, se s'dua ta përdora fjalën, nuk po shkel ligjin, sepse po pikërisht pra. Domethënë ai ka kënd vështrimin e tij. Kënd vështrimin që e trajton. Si merreni vesh te kjo pjesë, sepse vërtet është vetëm çështje kënd vështrimesh, por në njëdën kohë bëhet fjalë për një gjë që ndikon tek të gjithë njerëzit e tjerë. Nëse brenda fesë katolike ka kënd vështrime të ndryshme, në tërsinë e saj nuk dëmtohet asnjë person që është afër, kurse në rastin tuaj të fesë muslimane, njerëzit e tjerë ndjejnë kur nuk janë musliman, ndjejnë një lloj presioni, sidomos kur janë të veshur dhe sa më shumë të mbuluar janë, aq më shumë një person normal kur ndodhet për shembull në një unë sot e kisha një postim të tillë, shkoj në supermarket ose në një qendër tregtare dhe kur i shoh komplet të mbuluar me zez dhe nuk i shihet asnjë copë mishit të trupit dhe përveç kësaj dhe syt i ka me një si perde që syze të zez, un mund mendoj që ai njeri mund të jetë burr, grua, homoseksual, çdo gjë dhe mund të bëj çdo gjë sepse ka lirim për të bërë çdo gjë në momentin që është i mbuluar në atë farfeje. Mund të jetë kushdo. Pra, duhet të ketë besoj një gjë tek feja juaj që gjëja kryesore është kjo që të gjitha fetë, për shembull, ke katolik, po ke edhe ortodoks, ke edhe protestant, ke edhe jehovaj dhe 1001 sekte që i ka krishterizmi, po kjo zot gjë që krishterizmi ka vështrime me të cilat nuk bie dakord. Se neve për shembull mund të kapim dhe murgeshat, po nuk është një, domethënë, çdo femër krishtiane bëhet murgesh. Kapur në këtë kontekst, do të them që sot janë shumë njerëz, janë 2 miliardë bota islame dhe gjithë secili mendon se po bazohet tek libri i shenjtë, por parimet që unë i përmenda më përpara janë parimet universale. Kur thot profeti, Zoti është i bukur dhe don bukurën, sa do ti të mundohesh ta prezantosh shëmtuar, ajo ngel një parim. Po predikimi që bëni ju tek xhamia juaj është shumë i bukur, po predikimi që bëni tek xhamia vet nuk është kështu. Alban, themi diçka. Me qindra, me mira teolog, se ju morët Omerin sot. Po me qindra, me mira teolog, trojeve shqiptare prezentojnë këtë që prezantoj unë. Ti je i sigurt për të? Tani po jashtim e ka. Edhe doli i ke në të gjitha fetë, në të gjitha ideologjitë, po ti ke edhe në laicitet dhe në ateizëm ke mendime nga më ekstreme, ti ke Europën e sotme që ka parti ekstreme. Po mendimi nuk dëmton. Pan këtë kënd vështrim ne do të shohim shumicën. Do të shohim atë, për shembull, çam ka bërë përshtypje mund në ligjëratat edhe në ndjekjen. Njerëzit alban, kjo është kryesorja pasaj se çdo njeri mund të flasë atë që dëshiron. Njerëzit duan këtë që po shpalosim ne. Njerëzit duan dashurinë, duan mëshirën, duan paqen, duan pastërtinë, duan bukurinë. Sinqerisht po të them që ku kam shkuar, me cilin do që kam biseduar, nuk ka ligjërat që mos kem nejt me njerëzit një orë duke bërë foto. Dhe ato e kam pritur kudo në trojet shqiptare. Ne kemi besimtar të kulluar dhe të mirë. Nuk themi kemi engjëj. Kemi njerëz që kemi njerëz gjithë, por të mirën e duan, të bukurën e duan, të paqshmën e duan. Shqetësimi ekziston që le të themi nuk mund të them në drejtimin e gabuar apo por ta quajmë në atë që nuk është e jona. Pra, shqetësimi ekziston që një pjesë e mirë e popullatave në Shqipëri, e besimtarve në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, akoma më tepër, po shkojnë drejt atyre rrymave dhe atyre sekteve që nuk kanë qenë... Alban, fakti im është tregusi më i madh që njerëzit e presin modelin e bukur dhe të mirë. Mos e haro. Ja, shihni se i ke fotot aty. Unë s'po flas gjëra virtuale, po flas realitetet pa kontestueshme. Njerëzit e kanë pritur në Shqipëri me kohë, se ne kemi biseduar në këtë studio, e kanë mirëpritur shumë mirë çështjen e harmonisë, çështjen e bukurisë së fesë. Po flas në kohën që Facebooku u bë prezant në trojet shqiptare dhe në diaspor. Jashtëzakonisht njerëz shumë, se unë i shoh kur kam live-in për shembull, ka i pjesë madhe nga Zvicra, që janë shqiptarët tonë, që janë në Gjermani, që janë në Amerikë, kudo, e kanë pritur me padurim një model brillant që kërkon feja islame, që neve duhet ngulim këmbë çu të gjithë, duhet të jemi dakord çu të gjithë, që parimet që unë i përmenda ne duhet të kemi parimet të jetës tonë, qoftë qytetare, qoftë fetare, qoftë njerëzore. Unë besoj që nga dashuria, nga mëshira, nga paqja, nga harmonia, nga bukuria, nga pastërtia vijnë vetëm mirësitë. Vetëm se këtë unë po mundohem, fal Alban, mos më ndërpret, lutem. Këtë po mundohem maksimalisht
Unë dhe shumë kolegë tjerë, po ndoshta jo të gjithë kanë performancën e njëjtë, se mos harrojmë edhe këtë, që dikush është më orator, dikush e përcjell më, po Eta, shumë. Ai fliste për fakte, po bëhet oratori tash. Kudo që kam shkuar, kudo që kam shkuar me qindra xhallar, kanë qenë bashkë me mua aty dhe e kemi interpretuar qartë dhe bukur këtë. Kam thënë për shembull, kam pas konsekuencë se ti kapat të shamia, them ku kam pas konsekuencë. Kur kam thënë që respektoni hebrejt 1, kristianët 2, ateistët 3, laikët 4 dhe çdo lloj njeriu që është sipërfaqen e tokës. Kanë ardhur njerëz që kanë pyetur ku e morë këtë, se ka njerëz që spekulojnë me Islamin. Dhe unë kam thënë vetëm një ajet Kuranit, dhe në çfarë suri është dhe çfarë ajeti. Ju lejohet sot Zoti gjithësisë, ti bëni mirë kujdo gjithë njerëzimit që janë tokë, përveç atyre që ju luftojnë. Ti bëni mirë dhe cilën me drejtësi me gjithë njerëzin tokë, përveç atyre që ju luftojnë. Pra po erdhi dikush me tuftus, mund ta presësh me çokoladë Alban. Përveç këtij rasti, çdo kujt që është sipërfaqen e tokës dhe kur kam thënë unë transmetimin e saktë që profeti Muhammed ishte duke qëndruar me shokët dhe kaloi një xhenaze, u ngret në këmbë. U ngret dikush nga shokët e vet dhe i tha, "Është hebre." Tha, "Është njeri." Dhe unë këtë e kam thënë me intonacion dhe e kam thënë drejt për drejt. Vetëm se thonë me qindra xhallar dhe me mira xhallar trojeve shqiptare dhe ky është realiteti. Profeti Muhammed tha për Nexhashiun që ishte kristian, shkoni mbroni se është kristian për njëri i drejt. Duhet të vlerësoj Islamin, kristianin, ateistin, laikun kur ka cilësisht mira. Parime bazë edhe të shoqërive demokratike. Por këto, mfal Alban, këto s'duhet lëmë njëri të spekulojë me këto. Absolutisht. Unë dëgjova me vëmendje atë që u tha, por ne duhet të themi këtë që po themi. Ne duhet të themi këtë realitetin që po themi këtu. Dgjoj, kjo të mëshum. Këtu jemi në tensionin që në fakt ka pasur edhe natyrisht edhe në besime të tjera. Që japin... Tensione midis, më fal. Tensione midis, po themi, atyre çfarë ishin zyrtarët dhe atyre që donin të ktheheshin te rrënjët. Pra të ktheheshin tek si ka qenë besimi në kohën e Jezu Krishtit, në rastin e ortodoksëve, katolikëve, kristianëve në përgjithësi, dhe si është dhe ky tension ekziston sot midis duhet të jetë një priftur. Ta quajmë të moderuarve dhe radikalëve brenda për brenda po flas fes islame tani. Nuk ka nevojë. Sepse ata thonë që Alban, interpretimin e kemi ne, të vërtetën e kemi ne, ato që thot Kurani, gjërat bazike i kemi ne. Na interesojnë spekulloni. Ne na interesojnë njerëzit. Në qofë se arrit një postim në Facebook, ka 96.000 like dhe një mori të mesajëve, unë si kam dhënë lek atyre. Është thjesht që me padurim musliman shqiptar e presin modelin e bukur dhe të pasër. Për këtë duhet ngolin këmbë dhe t'i themi gjërat drejt. Çdo njeri që beson Zotin, pret që feja e tij t'i ketë të parime basi i përmenda. Kudo që kam ligjëruar, kam folur me argumente nga mjalti Kurani dhe nga thënjet profetike që janë sakta dhe njerëzit e kanë prit shumë mirë. Kjo duhet na gëzoj neve. Nëse ju sa numri, më shumë se sa numri që ti përmend gjithkohës numrin, se kam fare për atë. Isha shumë i lumtur në dëshirën e mirë. Dëshirën e mirë. Kisha këtë nuk ma dridh zemrën fare numri i like-eve. Siç edhe ti e përmendë që kam dalë live, kam pas një pjesëmarrje. Kjo më kënaj sepse njerëzit o Alban, ne kemi qenë bashkë sutje që e kemi vujt këtë problem. Dhe kemi thënë që ka nuanca të ekstremeve të cilat nuk kanë lidhje as me Islamin, as me traditën shqiptare. Dhe shqyqyr duhet falenderojmë Zotin që po vin këto ditë, që teologët të cilët e kanë kuptuar drejt qartë janë dhe kombëtar. Unë kam qenë familjen Jashari. Kam shkuar atje dhe i kam vizituar për t'i treguar njerëzve që unë zvi vetëm në çështjen e fesë, po feja e don kombin dhe jep kontributet pafundme për këtë. Dhe ka pas një ndikim shumë të mirë sepse familja Jashari ka dhënë 56 njerëz familjes tij. Megjithatë, në dimension them duhet të na gëzoj që besimtarët shqiptar të jenë të paqshëm të mirë ashtu siç duhet. A di ku është gjithë problemi? Problemi është mos na ndikoj politika e botës. Unë kam dhënë një parim. Vizioni të jetë global, kurse praktika islame të jetë lokale. Ne duhet të dim se ç'ndodh në botë, por duhet të japim kontribute për vendin tonë. Bëj një pyetje shumë dy më saj. Ju thoni se ti duhet të besosh në një Zot dhe në një Zot vetëm apo jo? Patjetër. A nuk duket diktaturë kjo? Jo, kjo është në parim. Ti që ti do veshësh vetëm kravatat kuqe, zën. Ti do veshësh vetëm kupus sheshta. Jo. Kjo është një realitet. Jo, në parim po them. Ta them unë, kjo është një realitet. Dikush tjetër thot besoni dy zotra, ti s'mund t'i thuash që është diktator, dikush thot 10. Ne nuk themi që beson një zot se të vrava. Ne themi në bazë të disa argumente. Për shembull, unë si e them këtë që ta kuptosh. I gjithë universi përbohet nga karboni, hidrogjeni dhe heliumi, janë tre elementet kryesore, se unë e shpjegoj këtë edhe shkencërisht. Përveç tekstëve fetare, tre elementet që e përbëjnë gjithë universin janë ato që ti përmenda. Dhe unë them është një dorë e cila dhe shkencërisht është vërtetuar. Karboni, hidrogjeni dhe heliumi janë tre elementet që e përbëjnë gjithë universin, duket që është dora e vetëm një Zoti, se po të ishte shumë heterogjene do të kishte më shumë. Kjo është argumenti shkencor që unë jap plus asaj fetar. Nuk e imponoj. Nëse ti më thua këtu në studio që janë dy, unë nuk ngrejem të godas me diçka. Kam një po të them është mendimi jot, po a ka mundësi të japësh një mesazh shumë problematike gjithmonë që të flas me fetë. Për shembull, nëse ti thua që nuk pranojnë kurrë një gjë që mund të them. Nëse ti thua rroba ime është më e bukur se e tonave, ti s'ke bër diktaturë, ke dhënë një opinion tënd në një kontekst. Po çfarë është libri im është më bukur se joti?
Po mund ta kesh, s'ka diçka. Jo, nuk. Se, sepse problemi është ku nisën lufta për të vendosur jo, se e mendon. Po ti kur ve diktatur thua, ti do besosh te ky zot dhe ty ky zot vetëm. Jo, kjo është alternativa ynore themi ne që Zoti gjithsesi na zbriti për ta besuar. Dikush tjetër do të besoj Zot fare. Ti thua do besosh vetëm te ky, apo jo? Kjo është alternativa argumentuar. Kjo është njerëzore shkruar këtë gjë gjitha fushat. Edhe un gabim. Se një person që do të bëhet kryeminist dhe jep alternative vetë është diktator, kjo nuk ka lidhje. Jo alternativën, ai kryeministri ty të thotë ti do shkosh vetëm te kjo shkolla këtu. Ai është diktator, diktator do thotë që këtë e the mund të zguxon njëri thotë diçka tjetër. Po jo, të gjithë mund të thojnë atë që dëshirojnë. Që ti nuk guxon të bësh diçka, domethënë do besosh se unë kisha edhe një pyetje të dytë. Kam edhe një pyetje të dytë. Ah, okay. Po Elvisi ai i lumtur? Pafundsisht. Un kam një pyetje të fundit, nëse mundem, një pyetje. Përveç, mua më duket një predikues i fesë shumë i mirë. Jam katolik edhe adhuroj persona si ju, të cilët kanë një predikim kaq të mirë të fesë së tyre. Ashtu siç adhurojnë njerëzit të musliman, ashtu siç adhurojnë edhe ata katolik, gjithë bashkë nuk bëjnë dallimin e fesë për mua. Persona që predikojnë të mirën janë të mirë dhe nuk duhet të ndahen. Pyetja. Pyetja është, a keni miq që të besimit katolik hyrë dalin në familjen tuaj? I nderuar. Se, ne kemi, unë jetoj mes njerëzve musliman dhe janë njerëzit më të mirë që mund të ekzistojnë. I nderuar, i kam thënë kështu, përveç në praktikë që zbohet fjalë, edhe biles bëmi bisedë shumë të këndshme përpara, më tha fjala parë ishte jam kristiane dhe unë ndrova sjelljen nga 70% e çova 95. Pse? Ja them dhe gjithë besimtarëve drejt për zdrejti. Ka thënë Zoti në Kur'an, mos i dialogoni hebrejt dhe kristianët vetëm në formën jo të mirë, më të mirën me superlativ. Dhe neve ta dish, po flas për musliman të vërtetë, jo për hipokrit, e për njerëz që thonë jam musliman dhe abuzon gjithë ditën, po them ato që duam në vërtet besojnë me sinqeritet dhe që këtë univers i vendosin një autor. Mos i dialogoni në formën që është më e mirë. Nëse po bisedon me dikën dhe të shfaqet një hebre apo një kristian, duhet të ndrosh retorikën, të ndrosh sjelljen, të ndrosh etikën, ta shtosh nivelin e saj dhe besoj kur ishim kaluam shumë këndshëm sepse kultura. Edhe një pyetje e fundit që në fakt vjen nga komentuesit e tu në Facebook, jo nga unë dhe jo nga redaksia jonë. Një besimtar pyet, përse gjatë ligjëratave nuk përdor shpesh fjalën Allahu, po i referoheni Zotit? Sepse unë flas me bashkombasit e mi. Bravo. Unë flas me bashkombasit e mi. Dhe unë qofse e dëgjut Omeri, thoshte ja u them arabisht, dhe unë i them arabisht, a dëgjut në i fjallë arabisht prej me? Unë po i flas vlezërë dhe motrave të mija, qofse a i nuk vjen këtu se ka femra, unë e them publikisht. To janë motra dhe vlezërit e mi. Të gjithë bashku, jemi vlezër dhe motra të trikombi. Ne jemi vlezër dhe motra të trikombi, a kemi mundësi të japim dorën njëri tjetër që shkojmë për para, kemi 1001 halë në vendin tonë dhe halët fetare në duan neve. Feja ka një ilaç që të heqim disa nga problemet. Vetëm të fundit, Alban, të lutem mos më ndërprej, për Bajram, mesazhi që më ka gëzuar më shumë ka qenë ky. Më thot dikush, djali i ri këtu i Shqipërisë, tha sa herë mërzitem me fëmit, me prindrit. Më kujtohet ligjërata jote që ke thonë, vepra më e mirë ke Zoti është përqafosh babën dhe nënën. Për Zotin po them nuk gënjej një gërm, tha sa e kujtoj atë shkoja pull duar nënës dhe babait. Për Zotin po them. Okay. Jo, duke paçi mirë. Ky është roli i fes. Më duket paçi. Ky është roli i fes, se u bëhem unë keq nesër, se del dikush që është ignorant, se del dikush që don të zbatojë ekstremin. Kjo është konsekuencë dhe gabim njerëzor. Zoti ngjitha kuptojmë që është i madhërisëm. Imam me biznesin duken po të njëjta që çfarë, njëjta që thotë dekreu i komunitetit musliman Zoti Bruçaj, i cili është po ashtu një njerëz shumë i nderuar dhe shumë i dashur. Okej, okay, ai falenderoj Imam Elvis Nasin që e kishim në këto dy pjesë të emisionit këtu në Top Show Magazine. Falenderoj edhe Dasara që ishte me ne në këto dy pjesë. Faleminderit Dasara për gatishmërinë për të ardhur dhe për të futur në polemika këtu. Do ta ndrojmë atmosferën dhe në fakt do ta përgatisim që tani për pjesën e fundit të emisionit me Marcelën, e cila do të këndoj Lost on You. Marcela Cibukaj. It's going down. Oh,
fantasy imagination. Understand the total of expectations in your mind.